Dëgjysh, më duket që mundohemi me mbri perfeksionin. Po s'ka, se dika, dikur, patarjedh, nuk ka melion. Me shumë kënaqësi, i ftoj në sken akrobatët Fiona Rushiti dhe Valon Jashuari. Ti thosh aty duhet vazhdosh, ti duhet të tregosh vetëm. Ka që të mos të dal luta. Ti the ma sillin çik tua të tallë. Do më thon ti vesh durt punojnë. Muaj durt janë 24. Je si nuk e kuptoj pse ma lini si ma vlla. Po, se një përgjigje sinqerisht më mirë të më thotë jo. Ti ta marr telefon, ti të filloj nuk më ndihmoj, nuk më kshën, nuk më ashtoj. Thot na jap mi pulë sa kullore për mos më ndaj çit votë zime. Ama më s'tregoj ku që ishim bashkë. Ditën e tretë menze Janisa me pa me synin e majt. Te burri thot pastaj se po thon prandaj fishet, më duket shtje bukur. Cili andron ka andru me u bu president. Saloni. Kompliment. Aha. Jeshi. O, të gjall, me dorë në i silim o Barsanë, ani, ani. Ti gjene i gjëgjës ti.